mision, pyetës në Kosovë ju do të ndeshni. Intervistën me shefin e misionit të EULEX-it Ivde Kermabo. Reportazhin për rastet korruptive të përgatitur nga Betim Musliu, si dhe një dokumentar të shkurtër për lobin rajonal të grave. Në rubrikën Kultura në Kosovë do të ndeshni përshtypje të ndryshme nga premiera e fundit në Teatrin Kombëtar të Kosovës, Çifti Martin, ndërsa kulmi i kësaj jave është Rabet Sadiku, doktor nga Kosova që ka fituar çmimin për paqe në Kolombo të Sri Lankës. Mos u largoni dhe qëndroni me ne. Katërmë pyetja asnjë së dita. Sot pyetja e fundit. Nëse afatizoni për 3 muaj në Raiffeisen Bank, sa përcent do të jetë interesi? Në A 2.6%, në B 3.15%, në C 4.3% apo në D 5%? O ka mërë 5% më shkaj ka folë. Në B 3.15%. A e sigur të se? O vla. Rritësi tjetër nga Raiffeisen Bank. Për çdo shumë që afatizoni për 3 muaj, do të fitoni interes maksimal prej 5%. Fito shumë, fito 5%. Ke ndrej mendimin. Raiffeisen Bank. Jeton në mirë. Paramendoni që të mos jeni më dhe paramendoni të mos ketë kush të kujdeset për fëmijën tuaj, të mos ketë kush t'i blej këpucë, çantë për shkollë. Paramendoni të mos ketë kush t'i japë një kokë qumësht. Gjëra të tilla në shtetin tonë nuk janë të mundshme. Për atë, kompania Devoti ka çdo qumësht i blerë, vita, i ka 3 cent për fëmijët pa prindër. Prej tani, çdo qumësht që ju bleni për fëmijën tuaj, e ushqen edhe një fëmijë tjetër që rritet pa prindër. Ardhmëria e fëmijëve tonë, ardhmëria e shtetit tonë. Qumështi jonë, qumështi vita. Teknomarket, kilometri parë në magjistrale Prishtinë për Kosovë. Saloni më i madh i teknikës me çmimet më atraktive në vend. Kredi super të volitshme nëpërmjet NLB dhe ProCredit Bank. Data Project Electronics. Ne dini çka shesi, ju dini çka bleni. Kjo javë ishte e veçantë. Misioni shumë përfolur i Bashkimit Evropian EULEX ka filluar të shtrihet në territorin e Kosovës. Kolegu im, Krenar Gashi, ka intervistuar shefin e këtij misioni Ivde Kermabo dhe ka pyetur mes tjerash atë sa do të mund ky mision evropian të shuajë strukturat paralele në Kosovë. Mr. Kermabo, it's a pleasure to have you in our program, and thank you for accepting to do this interview. No, you are very welcome. Welcome to Kosovo. Thank you very much. Are you in an independent Kosovo, or you are in the UN-administered Kosovo? I am in Kosovo as head of an EU mission. And you know that this mission, named EUX, is a mission decided by the 27 member states of EU, and we will work under the 1244 UN resolution. Yeah, but just 1 week before your mission started, there were 10,000 Albanians protesting in the streets against the way your mission is being deployed. Protests are not such a good start, are they? Oh, protest is a very good thing. In all the countries around the world where some protest can assure you that in France we have very often protests. It's a good democratic signal. Everybody is free to show his agreement or his disagreement. But still, it's not a good start. In the meantime, not only Albanians are objecting the mission, but also the local Serbs are. They gathered some 70,000 signatures in the petition against the EULEX. Yeah, we know. We used to say when everybody is unhappy, it's a good balance. So it's a sort of joke. But only to explain that I think we are implementing this mission in some difficult conditions. But it's the interest of the Kosovo, interest of the population. And for me, it's the most important. Because the fact that 27 EU member states had decided to send this mission for the benefit of the population, for the improvement of rule of law, is the most important for me. Yeah, let's stick with the Serbs. There are 70,000, which is quite a large number compared to the total number of Serbs who live here. And they said they will ignore EULEX and they will work with FUNMIC only. Yeah, but I think first they have to understand that tomorrow
UNMIC will switch off and EUX will switch on. It's very clearly established from the last meeting between UN and EU. And I think the most important is to forward the good messages. You probably know that UX has been demonized, and particularly in northern Kosovo, for some reasons. I have not to assess about this condition. But the fact is that a major party of Serbian Kosovo population is not aware about UX. When you explain, when you forward the good messages, they will understand that their interest is to work with UX. Yeah, but they still say that they will ignore UX. This is the common ground you have to deal with. No, so, I don't think so. You can have so judgment so direct and throughout. Some of them are against UX. But we have maybe to think why. You know what is the situation in northern Kosovo, and you know what is about UX to fight against organized crime and corruption. So it's obvious that some people are not happy, northern or southern Kosovo, to see UX coming, because it could be difficult for them. But I think, and I have very good information and link with all the population around Kosovo, and I think really that the great part of the population is expecting UX, and I can say there is a huge expectation for UX. But in the meantime, there's a huge confusion as well, because people in Kosovo do not know how EULEX and UNMIC are going to work together. Who will do what? Who is in charge? Yeah, you're probably right. It's a question of communication, so it's a reason why to have to explain, and thank you to be here, because it's a good way to explain to the population. Tomorrow morning, on the 9th, as I said, UNMIC in the rule of law area will switch off and UX will switch on. I think it's a clear image what will happen tomorrow. UNMIC will withdraw, or is a police officer, a judge, prosecutor, customs officer, and we will bring with us, with this UX, a lot of very good expert and skilled people from the 27 EU member states. Based on the plan that EULEX is being deployed, and that is the six-point plan of Ban Ki-moon, based on a UN Secretary General statement and letter to the Security Council, this letter says the police will function in accordance with existing chain of command. Whose chain of command will this be? No, the chain of command will be very clear. The chain of command for the UX mission is the EU chain of command. It means that I will report to EU and to the ambassadors in the clubs and to Mr. Selena. So we are, once again, this question shows that a lot of people are not aware about. So if I would explain a little bit more what is UX is a technical mission. So it's a mission and to provide a better rule of law situation in Kosovo and to improve the daily life of all the Kosovo inhabitants, to give them guarantees to have access to justice and to police mainly. You are head of EULEX. Who do you report to? Because according to this letter that the UN Secretary General presented to the Security Council, the letter says EULEX will report on a regular basis to the UN. Do you report to the UN? No, it's not exactly this. I will report to EU, and EU will provide reports to UN. Isn't that too much of reporting? No, because I report directly to EU. My chain of command is clearly EU chain of command. It's an SDP mission, you know, SDP mission. It's not the only SDP mission. So, and it's typically an European mission. So it's clear that my chain of command is European. We will work under the 1244 and also the General Authority of the UN SecGen. It's the reason why it's a plan that EU will provide reports to the UN. But so it's the European mission which sort of reports to the UN and works under the UN resolution. To me, I mean, people might say this sounds a little bit schizophrenic because it's like two dual layers, everything is dual. It's a little bit complex, but I think we can explain this very clearly. Once again, a SDP mission, which means decided by the 27 member states of EU, even some of them having not recognized Kosovo independence. So it means that it's a technical mission, that it's a mission decided by all the member states of EU, and that my chain of command and the people, I have to report
to EU and to Mr. Solana. Between EU and UN, we have this agreement about the reconfiguration, and it's agreed that EU will provide reports in the rule of law area to UN. You said that there will be no more UN police officers since you started being operational. What will happen to the custom? It's the same. Exactly the same. Tomorrow morning, all the rule of law people from UNMIC will withdraw step by step, because you know we have to coordinate very closely with UN. And from the beginning, I have very good cooperation with Lamberto Zanier and with UNMIC, because it's a common process. So this is a clear process. You know exactly how this is going to happen. Absolutely. And there are many rumors that, for example, custom officers at Gate 1 and 31, the two northern gates, will gather custom funds based on UNMIC regulations. No, our customs officer will take place tomorrow morning in all the gates around Kosovo, closely linked with the institution, and will work in order to establish a good situation concerning the customs as well as for police and UNMIC. So we have still some question marks. We have still to speak with the institution, we have still to speak with the population, because as you say, we have still some question marks and some areas which need to be precise. But if too many question marks for the beginning. Well, some questions, sure, but it's the process ongoing, and we will go step by step. So you will deploy in the north as well? Absolutely, tomorrow morning. How are you going to deal with Serbian parallel structures? I mean, we all know, and our reporters just last week revealed that there are Serbian police officers who ticket vehicles for overspeeding, let's say. And I'm not talking about northern Kosovo only, but also in the south. How are you going to approach to this problem, to these people, to these institutions? It's a very important question. We're here to establish a good rule of law situation. So, and once again, for the benefit of the population. So, how? We have to put in place our disposal, and we will do this tomorrow morning, all around Kosovo-wide, and insist on this point because it's very important. We have some question about northern Kosovo, but we will do the same in northern Kosovo that in southern, eastern, or western Kosovo. Concretely, how you will deal with these people who are illegal or parallel, who are controlled by the government of Serbia? Yeah, it's the reason why we have to go step by step, as I said, and we have to find some solution. But tomorrow, so you don't have a strategy? We have a strategy, but it's which is to deploy first, after to have contact with the population, with the people, to speak with them, to understand what is the situation, to fight against organized crime and corruption, because it's the main point of this mission. Your predecessors, UNMIC, have been ignoring these parallel structures for 9 years now. Are you going to continue doing the same, or are you going to stop these people? I'm going to implement my mandate. In my mandate, it's a technical mandate. So we have a political side and we have a technical side. I am not at all in charge of the political side, and I don't want to enter in this business which is not mine and for which I am not able to speak. I would like to focus on this technical side, because for me it's the most important for everybody here. You know what is the situation. Technically or not technically, Mr. Kamabol, these are people who work for institutions of Republic of Serbia, which is a different country, and these institutions have been announced as legal and illegal by UNMIC. Yeah. And you seem not to know how you're going to deal with that. No, I am going to work. My main purpose is to work with the Kosovo institution. And you know, we are here to do this. I am in very close contact with the government, who have settled that I call a joint coordination board concerning rule of law. The head of our government, Prime Minister Toshi, said that your mission will be significant only if you deploy to the north and only if you fight the parallel structures of Serbia. For sure, but you know perfectly well what is the situation. We know perfectly well we cannot solve everything in 1 second, in 1 day, 1 week. We need time to do this. The end state is very clear. It's very clear for everybody. It has been established by EU. It has been established, but we cannot do miracles. We need to work. We need to work with the population. We need to work for the interest of the Kosovo population, whatever the ethnicity of the population. So we have a lot to do, and we have a lot to do with the population and with the stakeholders. So believe me, give some time. Once again, it's not tomorrow that we will have solved all the difficult issues, but the state is very clear. And not only in the interest
of the Kosovo, but in the interest of the region and interest of EU. Is the reason why EU has decided to do the this. UPT has been here for more than 1.5 Yeah, years now. but UPT was You not... are here now. I Yeah. mean, the EU pillar within the UNMIC has been investing so much money into Kosovo. Yeah. And one cannot really tell where all that money went. You know, aren't you just, by prolonging this and by not giving directly this, aren't you just wasting a European Union taxpayers' money? I will be very clear on this subject. I am not in charge of what has done PR4 or UNMIC. Ask the question to my predecessor. Speaking about the UPT is a planning team. What it means? That he has no power, he has no operational situation. He was here to plan the deployment of this mission and to try to put a good basis in your interest. But since that Because they I would like to didn't plan how to deal with parallel structures. let me finish, please. It's in the interest of the Kosovo population. We are here for you. And it's very clear for me. We are here for the population. So, trust us, be confident, give some time, because we are not here to deal with all these issues. We are here to assist you. From Kosovo's point of view, Yeah, we have been sure. giving time to international administration, to international missions for 9 years now, and not much has improved. But I think we are also responsible of the situation. Don't put only the responsibility on the international organization. We are on board for the same mission. We are on board for the same end state. So, listen me. We are here. Why? Because we have received an invitation of your president, President Sedio. He asked EU to send this mission. So now we are here. But the President Sedio was the President of the Republic of Kosovo, Yeah. a sovereign country, which invited EU legs. And now you are going to ignore the fact that Kosovo is independent. Let me say that you perfect respect your sentence as a sovereign country, but you have to know also that a lot of countries have not recognized independence of Kosovo. So I don't really assess on this situation. Well, It's not my eventually they will. business. But President said your president invited this mission. We are here. We will start tomorrow. So work with us and try to reach together one state. That's all. I cannot, once again, first, I am not alone to be responsible of the situation and alone responsible of the end state. I intend to work with you. We bring a lot of very good experts from EU in the defense with a lot of experience, a good skill. But So still you if don't know how you're going to get to the north. We will be in the north tomorrow morning. I will try to do this in French. Oui, Monsieur oui. Kemavo, voulez-vous venir avec nous ou non? Je serai demain dans le Nord. Demain matin, tomorrow morning, we will have 100 people from the UX mission in northern Kosovo, in the courthouse, in the police station, and in the gates. And ignoring the parallel structures who are operating. Come on, it's the first step. Once again, how do you want I solve everything in 1 minute? Be realistic, be realistic. You have asked this mission to come here in Kosovo to assist you. You're here for us. You are here for you. Albanians don't like you, Serbs don't like you, and you're still for us. Yeah. How are you going to deal with this? I mean, really, it's not... I get this sentence to you, Albanians don't like me and Serbs don't like you. I don't know it's true. I know a lot of... 10,000 people were protesting, 70,000 signing petitions. How many people how many inhabitants in Kosovo? Oh, there are 2 million. Yeah, so if you consider that all the other like me, it's good. It's not good for the image of the UX to start. We're getting back to progress all over again. Let me be confident, and I can assure you that I know a lot of people here. You know what I have done for Kosovo in my previous mission. I have a lot of friends, not only in southern Kosovo, Albanian side, but also in northern Kosovo. And I can assure you that there is a huge expectation for UX, huge expectation. Okay, your staff will have immunity to Kosovo's laws. Mm-hmm. And at the same time, they will try to implement rule of law and to establish rule of law, and they are above that law. No, they are not above the law. They are immunity because in all this mission, this international mission, look around you and look in the other missions. We've been looking at it for 8 years, Mr. Kemavo, and it didn't really work out with UNMIC. I mean, we have cases of Romanian police officers who were responsible for 2 deaths. We have cases of rapes and of individual murders, and these people were never charged, were never prosecuted. We have a small amount of, for sure, difficult cases and pending cases. I agree with you. But don't be so critical towards UNMIC. UNMIC has bring to you a lot of good things. So don't look only on the bad side. Look also on the good side. Where was Kosovo 9 years ago, and where is Kosovo today? So
I think there is a huge difference between 1999 and today. Still, So how can some people who are above the law establish rule of law? We are This not is the above question the that law. every citizen is asking. We are not above the law. We are part of the law, and believe me, I am the first to be the law be respected by the people of the mission, UX mission. We have a code of conduct, very strict, How do you very guarantee fast. that if someone from your staff breaks the law, Yeah. how do you guarantee that these people will be prosecuted? Yeah. And I guarantee you, I give my word today, if you can have some case of people in UX mission with a bad behavior or breaking the law, he or she will be prosecuted. I mean, all UNMIC heads of UNMIC, chiefs of I UNMIC, don't have speak said about the UNMIC. same. Ask the question to UNMIC. I am head of UX. I am not in charge of UNMIC. So I can say tomorrow morning we start the mission, and if one member of this mission breaks the law, he will be prosecuted. Last question, but not least. ELEX started. When it's going to end? When are you leaving? It's up to you, and a little bit up to us. If I can say, as soon as possible. You know why? Because this mission is a mission to assist you, to help you, to support you. As soon as we will not need us, it means that we have reached sufficient capacity on the rule of law side, justice and police, and as soon as you want to join EU and you have this good reference to EU, we will leave, and once again, as soon as possible will be the better. Well, we hope that will be sooner rather than later. Thank you very much for the interview. You're welcome. Shpresojmë që misioni e ULEX-it të shtrihet me të vërtetë në tërë Kosovën dhe të luftojë strukturat paralele. Java që po e lëm pas, po ashtu është shënuar si java kundër korrupsionit në botë. Kolegu im Beti Musliu ka analizuar se apo luftohet me të vërtetë korrupsioni në sistemin e drejtësisë në Kosovë. Para 2 ditësh, njëjtë sigurisht në të gjithë botën, edhe në Kosovë u shënua dita ndërkombëtare kundër korrupsionit. Tash do ta analizojmë punën e Këshillit Gjyqësor të Kosovës apo pushtetit të gjyqësorit për të parë se si këta persona të thirrur sipas ligjit për të ndarë drejtësi dhe për ta luftuar korrupsionin, sa bien ndesh me ligjin, dhe se sa prej tyre marrin dëshkimin e duhur. Korrupsioni manifestohet në forma dhe mënyra të ndryshme. Korrupsion nuk është vetëm marrja dhe dhënia e rishfetit, por edhe një seri e veprimtarive që ndërlidhen me keqpërdorimin e detyrës zyrtare, me pasurimin brenda natës, konfliktet e interesit, pranimin e dhuratave e tjerë. Tek sistemi i drejtësisë në Kosovë kemi edhe rastet që klasifikohen si sjellje të pahishme të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ata duhet të sillen konform etikës së tyre profesionale. Por ta shohim se sa është i efektshëm Komisioni Disiplinor i Këshillit Gjyqësor për të kryer lëndët që kanë të bëjnë me këto sjellje të pahishme të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në vazhdim do ta prezantoj një rast i cili duket se nuk është edhe bashkëhishëm. Do ta marr dosjen e kuqe, do ta marr dosjen e zezë, për ta parë rrjedhën e këtij rasti dhe më pas për të mësuar arsyen se pse Këshilli Gjyqësor i Kosovës është në gjym. Institucioni i ombudspersonit në Kosovë në datën 30 prill të vitit 2008 i shkruan letër zyrtare publike Prokurorisë Publike Komunale të Prishtinës. Kërkon nga kjo prokurori që të njoftohet në lidhje me kallëzimin penal të bërë nga pala BP, për t'u informuar nëse është shqyrtuar dhe se në çfarë faze të procedurës ndodhet ajo. Dhe çka ndodh? Prokurori i kësaj çështje Recep Maqedonci ja kthen përgjigjen në muajin tetor të këtij viti. Në përgjigjen e tij shkrua: ju njoftoj se kjo prokurori nuk është instrument teknik i ombudspersonit dhe kuptoni se na keni lodhur me këto shkresa, edhe më parë ju kemi njoftue se jemi duke punuar për ta vërtetuar në tërësi gjendjen faktike dhe ky far prevaranti dhe krye prevaranti, avokati i tij, i cili është i dënuar për vepër penale të mashtrimit, për banesa të këtilla dhe nga të gjitha veprimet hetimore, të cilat i kemi ndërmarrë, deri më tani nuk është vërtetuar se ky e ka paguar çmimin kontraktues në lidhje me atë banesë. Ndër të tjera, në këtë letër prokurori shkruan: deri më tani pala nuk ka guxuar asnjëherë me u lajmërue në këtë prokurori, sepse në atë moment kur të shkel në pragun e saj,
ai ka me qenë i arrestuar për lajmërim të rrajshëm, letër tjetër nuk ju dërgoj, sepse nuk jam servis teknik, ju nëse nuk keni punë tjera, merruni vetëm me këtë lloj mashtrimi. PS, nëse pala BP dhe avokati i tij lajmërohen tek ju, adresoni në Prokurorinë Publike Komunale në Prishtinë, zyra numër 3 dhe do t'ju jem shumë mirënjohës. Pas kësaj përgjigje të prokurorit macedonci, institucioni i ombudspersonit shqetësohet dhe brengoset me formën dhe përmbajtjen e letrës, ndër të tjera shkruan. Shprehjet në të cilat ai i etiketon si prevarant dhe kryeprevarant janë në kundërvënie me ligjin e shkruar dhe në kundërshtim të plot me etikën profesionale të një prokurori. Kopjen e kësaj letre të përgjigjes së prokurorit macedonci vendosa t'ju dërgoj organeve të poshtshënuara, duke shpresuar që organet kompetente do të ndërmarrin hapat e duhur në bazë të dispozitave përkatëse sa i përket veprimit të fundit të prokurorit në fjalë. Pra, kështu zhvillohet tek ne komunikimi ndërinstitucional, fjalë jo dhe bashkëfishme. Për këtë rast, ende askush nuk ka reaguar. Kjo është jetë skandaloze, ne jemi të njoftuar si zyre e kryeministrit dhe unë jam personalisht i njoftuar si këshilltar i kryeministrit për çështje ligjore. Ne presim reagimin shumë energjik dhe shumë ligjor të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Mendoj se kjo nuk mund asesi të kalojë në heshtje. Këshilli Gjyqësor definitivisht duhet që të merret me raste të jetë skandaloze që e humbin imazhin e shtetit të Kosovës dhe e humbin atë që populli don të besoj që prokurorët merren vetëm me çështje të zbatimit të ligjit dhe jo me thyrjen e ligjit. Jeni të bindur ato që e kom thonë, se na kanë lodh me këto shkresa duke u interesuar për lanë të caktuara. Kom ndërmarrë disa veprime hetimore lidhur me rastin konkret dhe kom konstatu, kom prova dhe argumente se zotri Hilmi Ashari është në konflikt interesi me palën në fjalë dhe për atë arsye ai interesohet deri ku ka mbri landa. E kom njoftuar disa herë me shkrim se jemi duke ndërmarrë të gjitha veprimet hetimore në landë dhe së shpejti do t'ju njoftojmë me rezultatet. Mirë po ai e ka tepruar. Shkres pas shkrese. Personi në fjalë i cili i drejtohet zotri Hilmi Asharit, te ne e ka të ngritur akt akuzën. Më i privilegjuar është çdo kryes i veprës penale se polici ose prokurori apo gjyqtari. Të gjithë janë më të privilegjuar se ne. Kujna të tekët shkruan letër e të pengon punën e më të tjeshme. A shkruan kjo letër? Jeni të bindur se po. Me siguri që nuk është personale, për arsye se unë jam njoftuar në cilësinë e këshilltarit të kryeministrit, por besoj se secili prokuror në Kosovë apo secili gjyqtar që komunikon në mënyrë të tillë me ombudspersonin, me një prej institucioneve më demokratike dhe një prej institucioneve që sigurojnë demokracinë në Kosovë, do të veprohej njëjtë. Ne vetëm po kërkojmë si zyre e kryeministrit që Këshilli Gjyqësor të merret tepër seriozisht me këtë çështje dhe asgjë tjetër. Në anë parë për njoftoj se kundër avokatit Tom Gashi, kjo prokurori në janar të vitit 2007 ka ngrit akt akuzë për kryer të veprës penale, sulm ndaj personave zyrtar në kryer të detyrës zyrtare. Këto janë spektakle të njohura të Tom Gashit, hakmarrje personale kundër meje dhe njëkohësisht me këto spektakle kërkush më nuk dënë më zbavit se e ka tepruar. Ky është vetëm një rast ku Këshilli Gjyqësor po flan ose po i mbyll syt. Se ky pushteti gjyqësorit nuk po reagon në rastet e sjelljeve të pahishme të gjyqtarëve dhe prokurorëve, dëshmohet edhe me rastet e tjera. Në emisionin Jeta në Kosovë janë transmetuar disa stori ulëmtuese të cilat nuk kanë nevojë fare për komente. Argumentimi i tyre publik me fakte relevante për shkelje të etikës, dallavereve e falsifikimeve të ndryshme, e madje edhe veprimtarisë korruptive, ish dasht me shërby për Këshillin Gjyqësor të Kosovës, përkatësisht Komisioni Disiplinor të këtij këshilli si brumi mirë për të vepruar sipas ligjit, por kështu nuk ka ndodhur dhe nuk po ndodh. Situata tek tilla si që unë gjatë këtyre viteve ka sigurisht 20-30 raste që mundën çdo kohë të shkruaj emrin dhe mbiemrin e gjyqtarit, prokurorit, kryetarit gjykatës, kryeprokurorit, gjitha nivelet që interesuar për rastet e tyre. Dhe në asnjë mënyrë
Nuk mund të them që secili që është interesuar për rastet e tyre kanë shfrytzuar autoritetin e tyre edhe kanë ndikuar. Të këtilla si këtu po na dalin pak të barabartë këto numra 66, 48, 58, nuk janë barabartë. Nuk janë barabartë se ka dallim shumë të madh. Mes 48 dhe 58 10 metra katror. Por edhe 58-66 janë më pak se 10 metra katror. Apo situata të këtilla kur gjyqtarët kryejnë edhe transaksione bankare si gjyqtarët në mes të shkresat në lande, njerë juve ju kanë zanë 100 euro. Qa është puna të 100 eurove? Nuk janë zanë landë. Ato janë konë pare të deponume, kur i ka deponume pala për pagimin e përfaqësuesit përkohshëm, edhe se punë depozit në gjykat nuk ka pasën. Pra, rastet si këto, pikresht nga kryetari i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, janë quajtur si... Të shti rastin e kemi që kemi, unë këtë nuk mundem ndryshe me komentu veç si një sjarriq për mua, por jo gjithë një pomendo, jo në kuptimin pozitiv. Kurse si. Nëse ky dhe rastet e tjera janë sjarriqa, që në fjallorin e gjuhës shqipe, fjala sjarriq do në thonë lajmi mirë, janë lajmet mira, por s'mund të kuptohet fakti se as këto lajmet mira s'mund të zgjojnë nga gjumi Këshillin Gjyqësor. Definitivisht, gjitha hallkat e këtyre procedurave duhet jenë më efektshme në mënyrë që na t'i përgjigjemi çdo shqetësimi të ngritur para inspeksionit gjyqësor. Edhe unë personalisht konsideroj që Këshilli Gjyqësor nuk i ka përgjigj këtyne iniciativave. Po a i shdash në prit me javë, muaj e vite për të vendosur çështjet që i takojnë këtyre institucioneve gjyqësore? Momentin nëse Këshilli Gjyqësor nuk reagon në rastet të jetë skandaloze të cilat ju i keni paraqit në emisionet e juaja, ajo mund vetëm të na sjellë deri te një fakt se ata mund të jenë edhe vetë të implikuar në afera korruptive apo në afera të mbrojtjes së korrupsionit, mund të jenë duke tentuar që të mbrojnë kolegët e tyre. Inspeksioni gjyqësor deklaron se po e kryen punën e vet. Por si duket stopimi i gjitha çështjeve po bëhet në sekretariatin e Këshillit Gjyqësor. Ky institucion ekziston prej vitit 2001 dhe gjithsesi janë të pranuara 2482 parashtresa. Sa prej tyre janë hapur hetime? Në mesin e këtyre rasteve gjithsesi kem hap hetime në 1293 raste se parashtresa të qytetarëve që kanë bërë tek ne. Ne vetëm në rastet kur gjejmë prova të mjaftueshme, të bollshme, që mund të dëshmojnë para Komitetit Gjyqësor të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, dorëzojmë raporte. Dhe shënimet tona tregojnë se gjithsesi 118 raporte të tjera janë referuar për vendosjen në Këshillin Gjyqësor të Kosovës. Tash kanë një problem me antarët e Komisionit Disiplinor dhe Sekretariatin e Këshillit Gjyqësor. Zyrtarisht Musa Dragusha dhe Selim Nikshi janë antarë të njëjtit Komision Disiplinor, por nga intervistimi i tyre fillova të dyshoj nëse ata punojnë bashkërisht. Nikshi e din se në zyrtarët e sekretariatit të Këshillit Gjyqësor ka lëndë me bollëk. Megjithatë, secili prej tyre ka shifrat e veta rreth këtyre rasteve. Janë disa raste të tillë, cilat kanë arritur në sekretariat. Këshilli Gjyqësor, mund të them e shifrat saktë. Jo, por mund të them se sot unë kam pas një takim me zyrtarët e sekretariatit, cilët të mbështesin punën e Komisionit Disiplinor dhe nga lista që unë e pash, ku ka raste prej 2006-2008, jo 27 raste, cilët do të procedohen. Momentalisht me datë të sodit kemi gjithsesi 67 raste, 67 raporte tona të cilat akoma fatkesisht nuk janë shërtuar dhe vendosur nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Ju folët që ka rastet vitit 2006, 7-8 që janë diku mbi 20. A vjen rastet e vitit 2004 dhe 2005? Unë po flas për ato që e di, edhe për ato që kam bërë në sytë e mi. Nëse ka raste tjera, vitit 2004, apo numër të tillë që ju tash e përmendni, është diçka tjetër, për cilën unë nuk kam njohuri si kretar i komisionit. Por unë jam i prirur që mos besoj që zyrtarët cilët ishin sot të une të mbinë lista cilat nuk përmbajnë gjitha. Aktualisht
në procedurë në Këshillin Gjyqësor të Kosovës, përkatësisht në Komisionin Disiplinor, janë gjithsej 56 raste. Të më thamë, antarët e komisionit e din që janë 56 raste në punë. Në mënyrë periodike ato informohen për rastet. Po aktualisht po folim për çdo rast. Aktualisht të kaq janë. Se ka lëndë me bollëk e të mëshme që presin të vendosen në Këshillin Gjyqësor e pan inspeksioni gjyqësor. Shqetësimi imi personal dhe institucionet ku punoj unë është se në mesin e këtyre 68 rasteve, 67 më falni, ta zëmë 5 raste janë të vitit 2004, ku raportet tone janë referu Këshillit Gjyqësor të Kosovës. 9 raste janë të vitit 2005, 6 raste janë të vitit 2006 dhe mbetet për vitin 2007 dhe 2008. Pra, këto lëndë, po del se pushojnë në sekretariat të Këshillit Gjyqësor. Prej fillimit shërbimit të Këshillit Gjyqësor, unë njëkohësisht jam antar i Komisionit Disiplinor edhe shërbej në këtë komision. Unë po ju them prej kohës kur unë shërbej 3 raste kë komision ka arrit që t'i trajtoj. Vetëm 3? Vetëm 3, edhe numrin që ju përmeni edhe dihet publikisht kë numër nuk ka arritën Komisionin Disiplinor. Unë po besoj që problemi është te përgatitja e këtyre rasteve për trajtimin Komisionin Disiplinor nga ana e sekretariatit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Në fakt, asnjë rast, asnjë ditë nuk mbetet pa procedurë ndërtim të Komisionit Disiplinor. Nga puna edhe efikasiteti i shërbysve në sekretariatin gjyqësor varet direkt edhe puna edhe efikasiteti i Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Unë po besoj që ngecjet janë në sekretariat, kurse ngecjet nuk janë rezultat i mos aktivitetit të Komisionit Disiplinor. Sidoqoftë, vetë fakti se janë 67 raste tregojnë se ajo është e pamjaftueshme çka deri më tani ka punuar Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Zgjidhulli, a ju nuk po e kryni punën shumë mirë, asaj është dashur kohë që një komision me vendos për një çështje që ju e dërgoni. Po flisni për raste që në vitin 2004 i keni dorëzuar. A duhet 3-4 vite, 5 vite për me shërtu këtë landë? Sidoqoftë është një pyetje që mas paku më takon që unë t'ja përgjigje në vetë fakt nëse ne rastin e vitit 2004 e kem procedu, kem hetu, kem gjithë prova të bodshme, sikurse në këtë rast, sikurse në disa raste tjera, kjo vetë kjo është një përgjigje në pyetjen që ju e bën. Duke e parë se Këshilli Gjyqësor është futur në gjumë të thellë, inspeksioni gjyqësor nganjëherë nuk ja ka barur fare Këshillit, me që rastet që u ka ndërzuar, Këshilli nuk i ka shqyrtuar fare, inspeksioni në rastet të caktuara ka kërkuar reagim të shpejt nga PSSP-ja. Këtë e ka bërë për të mos i dështuar rastet. Nga e kaluara mund të ju pohoj se ka pasur raste tilla ku është dashur ndërhyje dhe përfaqësues special me të drejtën e vet ekzekutive për me i bërë disa korrigjime të vendimeve të cilëra nga ana e Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Mirë po, ka dhe raste kur Komisioni Disiplinor e kryen punën e vet. Ja po tregoj një rast. Ky komision vendos të shqiptojë masa disiplinore për disa prokurorë gjyqtar. Kjo nuk ja mbush syrin Këshillit Gjyqësor si shkallë e dytë, e cila e prish këtë vendim dhe i pushon procedurat ndaj këtyre personave. Por, si duket syqelur përfaqësuesit e PSSP-s, janë ngrejnë veshën antarëve të Këshillit Gjyqësor duke u anuluar atyre vendimin. Pra, lëndët e këtyre gjyqtarëve dhe prokurorëve do të rishqyrtohen pra. Këto raste po zvarritën prej Këshillit Gjyqësor, edhe Këshilli Gjyqësor është i paftë me dhënë një vendim meritor këtyre rasteve në hijen e letrës së përfaqësuesit special. Përfaqësuesi special në letrën e vet jep sugjerime të caktuara rreth trajtimit të këtyre rasteve. Edhe mënyrës se si këto raste janë trajtuar. Këshilli Gjyqësor nuk është të vepru pastaj sipas rekomandimeve nga kjo letër e përfaqësuesit special. Edhe unë kam bërë nga pse Këshilli Gjyqësor po treguohet i paftë për me trajtuar këto raste të cilat ju kanë kthyer atina në rishqyrtim. Këshilli Gjyqësor definitivisht nuk është në gjendje që të përballet me këto nevoja, nuk është në gjendje që në mënyrë drejt ta menaxhoj gjyqësorin kosovar. Tash për tash s'është vërtet në gjendje që të përballet me probleme të shumta që ekzistojnë në sistemin gjyqësor, por së paku ndërmjet vete do të mund të komunikonin pak më mirë dhe
spaku do të dinin shifrat e si hariqave me cilët më pas do duaj edhe të merreshin. E tash pak lobim. Këtë javë po ashtu shënohet 60 vjetori deklaratës universale për të drejtat e njeriut. Te ne lobohet mjaft për këtë temë, mirë po kësaj radhe nuk do të flasim për mungesë të lobimit, por për kundrazi. Do të shohim se si lobi rajonal i grave ka lobuar për njohjen e shtetit Kosovës në rajon, përfshi këtu edhe Serbinë, ta njohin pavarësinë e Kosovës. Pse gratë e rajonit mund të bashkëpunojnë e burrat jo? Dobro jutro, good morning. Me lejoni që dëshiroj mirëseardhje në konferencën për paqë, siguri dhe drejtësi, një ardhmë e sigurt për rajonin të organizuar nga lobi rajonal i grave për paqë, siguri dhe drejtësi për Evropën lindore dhe UNIFEM-it, fondit zhvillimor të grave pranë Kombeve të Bashkuara. Sot do të kemi mundësinë të dëgjojmë dhe diskutojmë së bashku për situatën politike dhe të sigurisë në rajon dhe siguri njerëzore me fokus në sigurinë e grave. Gjithashtu, do të kemi rastin të dëgjojmë dhe shqyrtojmë punën e deri tanishme nga gratë në politikë dhe shoqëri civile, si dhe sfidat me të cilat ato ballafaqohen. Gratë që janë nga Bosnia Hercegovina, Serbia, Kroacia, Malizi, Macedonia dhe Kosovë. Shihni fuqinë në femrave. Koji je proces trenutno najvidljiviji, recimo u Bosni i Hercegovini ili u Srbiji? Tani ftoj zotin president transmisidium që t'i drejtohet audiencës. Unë mendoj se është një qasje jashtëzakonisht e mirë, që të keni bashkëpunim shumë të mirë gratë e rajonit, që kanë influencë edhe në politikë dhe në jetën e përzitshme do thoja. Atë që mund ta bëjnë këto në rolin e tyre, mund të them se është e pazëvendësueshme dhe ne e përshëndesëm dhe do të jetë shumë mirë që të vazhdohet me një qasje të mirë bashkëpunimit. Kemi nevojë për ta pasur një lobi të tillë, sepse historia më e re e rajonit ka qenë pothuajse e njëjtë. Do të mund të bëjnë shumë me integrimet e përbashkëta të regionit, në aktivitetet e përbashkëta të regionit të cilat i duan atë shumë këtij regioni dhe po ashtu për të bërë bashkë për të integruar të gjithë në Evropë. Nuk e di a është politika, po në fakt nëse gratë ka marrë iniciativë dhe gratë dojnë me bashku regionet të ndryshme, mashki vetëm në të përkrahjen. Edhe unë besoj që jena me këtë inicijativë dhe të dalim. Osnovna ideja u stvari s kojim smo mi krenuli je da prvenstveno spojimo žene Kosova i Srbije na jedan razgovor, dijalog. A mi smo onda tu iz ostalih zemalja, pa onda iz Hrvatske bile kao jedan suport, da tako kažem, dakle potpora u tom razvijanju tog dijaloga. Kur filluan negociatat për statusin e Kosovës, ne pamë se gratë nuk ishin të përfshira në negociata dhe gratë politikane dhe gratë në shoqëria civile e pamë të nevojshme që të kenë një grup më të madh përkrahasisht, sepse lobi rajonal filloi për çështjen e Kosovës, pastaj u kyçën edhe shtetet tjera në rajon, sepse ishte nevoja që së bashku të punojmë në arritjen e objektivave kryesore të lobit, e të cilat janë paqja, siguria dhe drejtësia. Ovakvo regionalno žensko lobby, mislim дека има među ženite во Palestina и Израел и кој што дава резултати и ние знаеме дека овој регион е немирен овие последни години и целта на жените е да се стабилизира регионот и еднаш веќе да завршат сите тие промени или таа транзиција.
niz drugih zemalja, Bosna i Hercegovina, Makedonija, Crna Gora, Albanija, doista smo podržale nastojanja žena Srbije i Kosova da se izjasnimo oko naše podrške da bi pitanje nezavisnosti Kosova prodrlo kroz autizam prije svega međunarodne zajednice i naših nacionalnih, ja bih rekla, vlada. Themelimi lobit rajonal të grave lidhet me një proces i cili ka filluar në fund të vitit 2005 dhe një themelim formal ka pas në prill të 2006 në Zagreb. Arsyeja e themelimit të këtij lobi është që të krijohet zëri rajonali grave të politikës dhe të shoqërisë civile si një mendim kritik dhe si një kontribut për proceset e rajonit me qëllim që të forcojmë paqen, stabilitetin dhe drejtësinë në këto hapësira. Ky lob ka funksionuar mjaft mirë, ka ardhur duke e rritur përgjegjësinë e tij, por dhe punën e tij. Them se nëse do të operonim kështu edhe në fusha të tjera, pra të ketë të tilla lobe që ndikojnë për fusha të veçanta, ndoshta do të ishte edhe më mirë. Možda regionalni lobby, ženski lobby ne bi bio potreban da su žene bile od početka uključene u ovu problematiku. Ali ako vi u tim postupcima pregovaranja, stvaranja jedne države, stvaranju odnosa sa prvim susjedima, isključite žene, ja ne vidim razloga da žene ostanu isključene, a onda ako ih neće drugi uključiti, uključit ćemo se same. Mi smo morali da učimo. Kao što i u svakoj organizaciji mora da se uči kako da čujemo jedna drugu. Jer neki put izgleda kao da se ne slažemo oko nekog pitanja. Ako se da dovoljno prostora argumentaciji, ako svi ćute, kad jedna osoba argumentuje, objašnjava, iznosi i svoje emocije, ne samo argumente, onda naučimo da je poštujemo, da se zamislimo na tim i da ne žurimo sa odgovorom. Tako polako učimo da u međusobnom poštovanju dolazimo do zajedničkog stava. Lobby nije mjesto gdje mi donosimo jednoglasne odluke glasanjem. Za sve što se usaglašavamo imamo duboke diskusije i uvažavamo mišljenja i stavove jedne druge. Zbog toga ja vjerujem da je lobby drugačiji, različit. Ajo që më bën përshtypje është se gjendet një lloj konsensusi mjaft i mirë ndërmjet grave. Ato në të vërtetë kanë si cilësi dhe i përcjellen pastaj edhe në vendet e tyre. Është interesant se gratë gjejnë mundësinë për të hapur një dialog më ndryshe. Pse? Sepse fillimisht kur keni krijuar lobin nuk ka nisë me njërë bashkëpunimi. Keni dhënë një proces, një kohë që të bisedojmë për të kaluarën, që të shohim se çka na bën përbashkë, domethënë, dhe ka qenë një proces, më mendoj 2-3 takimet e para, vetëm kemi qenë duke diskutuar si po e shohim lobin. Strukturën e ka marrë para një kohë të shkurtër në konferencën në Istanbul. Do sad nismo nikad imali situaciju da ne možemo doneti zajednički stav. Mi smo kao lobby dali nekoliko izjava i za javnost, svaka u svojim državama, međutim mislim da je jako bitno to što smo se najviše možda uključili upravo na ove problematici razvijanja odnosa između Kosova i Srbije. Ono što je problem, to i sami znate, da je pitanje nezavisnosti Kosova uzburkalo ponovo nacionalne plemenske nacionalizme na ovim prostorima i doista su reakcije bile burne. Do sada smo se dogovarali oko različitih stvari. Ono prvo oko čega smo se dogovorili je oko nezavisnosti Kosova. Tu imamo jedinstven stav da je Kosovu neophodna nezavisnost. Ja dolazim iz Srbije, znam koliko je Srbiji važna zapravo nezavisnost Kosova, jer gubi jedan težak mitološki balast koji stalno je na leđima građana i građanke Srbije. Znači, Srbija mora da se okrene samo i sebi da rešava svoje probleme. Znači, oko toga smo se prvo dogovorile. I believe that the women find it easier to come together than the men. That's and I think in some ways they're a bit ahead from some of the political thinking in the region. And what is needed is to empower them to have more influence so that they can slowly bring the change where change is needed. So I think I have faith that is happening. What is the challenge is that
women are still not getting the kind of influence and the kind of positioning that they deserve. And this is where I also think that regional actors and the United Nations, UNIFEM, can help in terms of making sure that their voices are heard at the EU level, at the UN level, by the Security Council, so that they can work both linking up with the ground, with women, with communities at the local level, but then helping to make those connections with security actors, with authorities. Dhe ka qenë një sukses se lobi rajonal I grave I ka dhënë mbështetje pavarësisë Kosovës dhe këto gra që janë pjesëmarrëse, pra janë lideret politikës dhe shoqërisë civile, madje I kanë dhënë përkrahje edhe para se shtetet e tyre të kenë bërë hapjen e njohjes pavarësisë. Në atë periudhë ne kemi dalë me një deklarat politike të lobit në mbështetje të pavarësisë, me arsyetimin se pavarësia është kontribut për paqen dhe stabilitetin e rajonit dhe se pavarësia e Kosovës ndikon në përshpejtimin e proceseve euroatlantike për rajonin. Region Balkana je vrlo trusan region I tu ako na jednom kraju regiona neko kine, na drugom kraju će drugi dobiti temperaturu. To je sve jako mnogo povezano I potpuno je jasno na koji način se to odslikava na celinu regiona, svaki od političkih događaja. Naravno I oko izbora, svaki put oko izbora mi imamo poruku za sve biračice I za sve učesnice I učesnike političkog procesa. Ako su izbori u Makedoniji, u Srbiji, na Kosovu, mi imamo stav oko toga šta mi očekujemo od tih izbora. Rajoni I Balkanit ka qenë I njohur për logjika të kundërshtimeve, të ndarjeve, të konfrontimeve dhe luftrave, ne po përpiqemi që tregon që ajo epok I të kaluarës dhe ne po e ndërtojmë të ardhmen dhe kjo e ardhme duhet të ndërtojmë mbi parimet e një dialogu, të bashkëpunimit, mirëbesimit, sigurisht, por si gjithë to shtete që kanë lind nga rënimet e ish Jugosllavisë janë të barabarta në proceset e integrimeve euroatlantike. Kako ćemo dalje I da li će lobby opstati? Mislim da zavisi od svake od nas. I naravno, mi nismo oslobođeni nerazumijevanja, različitih pogleda, mišljenja, diskusija I neslaganja, što ja mislim da to daje određenu dinamiku. Ali ono po čemu smo posebni, to je da svaka od nas se osjeća sigurno, da smo mi doista potpora I podrška jedna drugoj, da ta naša različitost za drugo I drugačije je prihvaćena. I to je, vjerujem da je to možda model konstituisanja svake od naših država. This region is still going through a bumpy road. And I believe that the regional women's lobby can develop as a stabilizing force in this region. Already they have started some important work, but this work can be further developed. And this work relates to the following. One is to provide a different type of analysis of the political situation that takes into account, it's a little bit like being a thermometer to get a feeling of how are people feeling, what is happening inside societies. And I think that kind of analysis is very much needed that these women leaders can bring. The second area is in the area of the advocacy that they're bringing. They've already done that. They've made some advocacy through their connections with leaders in Europe. They can do it in other parts of the world. And I think that kind of advocacy for peace, for justice is very important, bringing those kinds of perspectives. The third thing that the women have already started and is very important is that sometimes they use each other to break barriers within their own countries. So, for example, for women from Serbia to come to Kosovo and to help to build relationships between communities, minority communities, and the authorities is something that is very special. And I think that those are the kinds of things that they can be doing in the future. Postojanje I djelovanje regionalnog ženskog lobija jako važno, a obzirom da su uglavnom teme konferencije bile vrlo aktuelne s obzirom na dešavanja u zemljama članicama Balkana, da se je pokazalo zapravo da se otvaraju I neki novi prostori za dalje efikasno I efektivno djelovanje
regionalnog ženskog lobija. Pa naravno tako i u Crnoj Gori, jer je vrlo voljno dio Balkana i vrlo svjesna tog gdje pripada. Cilj našeg delovanja u regionu je da iz različitih uglova, pošto dolazimo iz nevladinih organizacija, iz organa vlasti, iz političkih stranaka koje su u opoziciji, da u svakoj od tih oblasti, svaka u svojoj zemlji, namećemo jedan novi ugao gledanja na stabilnost regiona. Mi govorimo o bezbednosti regiona govoreći o ljudskoj bezbednosti. Znači o tome da ne samo da ne puca oružje, nego da nema pretnje nasiljem, da nema straha od siromaštva, da se ljudi ne plaše bolesti jer imaju dobro zdravstveno osiguranje, da se ne plaše gubitka posla jer postoji nekakav sistem, neka socijalna mreža koja će ih uhvatiti kad su u nevolji. Znači to su ciljevi za koje se borimo. Da svako od naših društava bude bezbedno u tom ljudskom smislu i da bude pravedno dakle i prema ženama, da one dobiju svoje mesto, zauzmu svoje mesto i koriste svoje potencijale na dobrobit ovih naših siromašnih, slabih društava koje žude za jednom novom snagom koja će se ulije i da omogući brže rešavanje problema. Parimi bazë i lobit i cili na ka lidh është që gjitha gratë e këtyre 7 vendeve, pra jemi pajtu që ne njohim të drejtën për vetë vendosje të vendeve dhe popujve tanë. Dhe kjo është ajo esenca ku na tashma jemi pajtu. Mbi këtë bazë ne po ndërtojmë platformat e reja për të dhënë kontributin tonë për paqë, stabilitet dhe siguri dhe një drejtësi. Lobi synon që të loboj që t'jetë një përfshirje më të madhe të grave në vendimarrje. Në këtë rast, për shembull, në rastin e Kosovës, ne i dimë se po kryo Këshilli i Sigurisë dhe ne së bashku me lobin rajonal do të lobojmë edhe institucionet tona vendore dhe ndërkombëtare që kemi përfshirje të grave edhe në këtë institucion të rëndësishëm. Sepse gratë ndryshe e shohin sigurinë dhe ndryshe e shohin institucionet. Dhe në këtë rast, kur të shohim se gruaja është përfshirë në këto këshille, atëherë ne shpresojmë se do të jetë ndryshe situata sigurisë në këtë rast duhet them edhe në të rajonin. Dhe lobi rajonal nuk do të ndalë punën derisa të shohim këtë. Voljela bih da ostanemo, znači, grupa koja će promišljati, govoriti i djelovati, koja će feminizam, demokraciju i znači ljudska prava, ženska ljudska prava prosto činiti kao osnovu za sve zakonske legislative koje se tiču mira i sigurnosti na našim prostorima. To je moja želja. Pas këtij dokumentari, tash është koha për kulturë. Shohim Anet Muharremin dhe raportimin e tij të veçantë, ku ka thot për premierën e shfaqjes së fundit në Teatrin Kombëtar të Kosovës, Çifte Martin. Ta përcjellën. 29 nëntor 2008, Teatri Kombëtar i Kosovës, premiera e Çiftit Martin, teksti Eugen Ionesco, regjia Bekim Lumi, rolet Greta Pallaska, Astrid Kabashi, muzika Agon Gjora, salla plot. Edhe banesa im është fatin e 5. Numër 3. Dhe aty, përveç me edhe një zotriu, nuk banon. Sonte është një kthesë e madhe për teatrin kombëtar të Kosovës. Ne jemi zotu që do të bëjmë shfaqje kualitative për me siguru publikun. Kjo ka qenë më tepër performancë teatrore se sa një dramë e skenuar. Performancat teatrore janë të mirë se ardhur. Ato mund të luhen në përsheshe, mund të luhen sikur se janë lujtë përsheshe dhe komedia dell'arte, por nuk janë lujtë teatre të etabluara në teatre kombëtar. Nëse këto ditë kemi pas një delazh dhe ka qenë kërkesat enorme për bileta. Praktikisht më shqetëson ky numër i publikut dhe mburja e njerëzve me numër publikut. Sonte në reprizën e parë, Çiftet Martin një shkollë për 1230 bileta. Këtu publiku ka ardhur një cirk dhe ai cirk i është ofruar, por po mbja shumë keq që është ofruar nga skena e teatrit kombëtar dhe nuk i është ofruar nga një si të ndaj tribun më hapur ku do të kishte faktikisht shumë publik më të madh i cirkut dhe kjo ma përkujton faktikisht
për qasin e muzikës. Muzika Tallava ka shumë publik. Është një lloj muzikli, një lloj Broadway në Kosovën tonë, edhe një shfaqje që nuk është shfaqur në teatrin kombëtar për nga stili, forma dhe mënyra. Ovakav tip teatar nisam video od sada da radi i da neguju Albanci. Edhe unë, zotri, jam larguar nga Manchesteri para 5 javësh. I kontaktuar me telefon Erver Petrovci thotë se shfaqja ishte një variant i mirë shkollor i regjisë. Derisa Lezeqena, e cila kishte shkuar 2 herë për ta parë çiftin, thotë se shfaqja ka pëlqyer famas. Po e se birjem fije shqiptarve. Gjysa thonë mirë, gjysa thonë qirkus shkollor. Po në mas i kom shku vetë 2 herë me pa shfaqen, jashtë i kalimin vetë. Si duket, Bekim Lumi ka gjetë diku 3 faqen nga një libër i UNESCO-s. Pas e dikush e ka hu pjesën tjetër të librit, Lumi s'ka pas rrugdalje tjetër për pas me bosh faqen me qato 3 fleta. Shqyr që i kanë qëllu fletat me dialog se hitë se di qysh ja kish bo. Nga aspekti zanatit, 4+. Aktorët, shkëlqim rëzatues i pak më shumë Gresa Pallaskës e pak më pak Jastrit Kabashit. Gresa nuk ka aktru perfekt, as nuk ka këndu perfekt, e as nuk ka vallëzu perfekt. Ajo ka ngazluj se cilin molekul, se cilit shikues. Par excellence. Astriti, a i ka qenë qëndërsolmues solid. Definitivisht Greta nuk ish mujt me shkëlqy pa e pas Astritin ofër. Çifti Martin funksiononte teknikisht shumë mirë. Koordinimi lartë, mizansken i artikuluar qartë, pastër dhe në pajtim me situatën, rrethanat, ambientin. Nëse asgjë tjetër, mos të ndi mo kërkon të më thonë që Kosova nuk ka aktor që s'din me lujt kërgjo për pos familjeve e kafeneve. Nga aspekti zanatit, 5-. Shtim gulluar me një. Jam gulli. Muzika. Kam një harmoni, bëj shfaqje me muzikë. Publikun me efik, me arktu dhe pip. Definitivisht, gjyveqi muzikor ka qenë më mes kabaretke e absurdit oksidental e ka spostu publikun mjaft shpesh në periudat të ndryshme kohore dhe gjatësi e gjërësi të ndryshme geografike. Her me hir e her me pahir. Diqysh në ashta bre, Maliru kishë ro me pasëll shumë muzikën prej najt CD-e. Po të e pas parasysh teknikën e varë për teatrit kombëtar, në ashta dhe s'kam pas qare pa e bo kështë. Veç t'ja kishën gjetë edhe najt funksion aktiv, i cili kish arsyetu orkestrën e gjallë në skenë. Nga aspektin e zanatit, 5. E kostumet, 5. Hiq. S'ka fjallë, s'ka debat, 5. Samka, pjetar. Skenografia, edhe shpraz, edhe pjat. Definitivisht po do këtë mirë kur aktorit po e mbushin skenën. Mirë veç, definitivisht, perspektiva e binarve nga pikvështrimi kontrapunktual i absurdit, me lashët fluorescente në rolën e Deus Est Machina për t'i bashkuar shpirtrat e të huajsuar të sësotmës në të ardhmën e ahiretit, po valigjet, multifunksionaliteti i valigjeve, nevojës për të ikur, për të ndryshuar monotonin e të përdishmës, uria për aventur, për të udhëtuar nga qyteti e me një najtit në shërë të madhë, për plot kujtime nga kaluar atë cilët tërheshin prapa, po atë sa shtyjen për para, nga aspekti zanatit 4. Veç kjo është skenografia bashkë me rekvizitat, a? Kuptohemi. Jeta. Dritat. Mas pare, se shërqipat rrymë, do të një audit. Edhe dizani dritave për që di ka qenë mirë. Veç ata follow lajta kanë mujt pak me ushtruve pak ma mirë, me lëshu pak dorën, me ramit lirë, a më kuptan. Zanati, apo do në kalu se,
O lodh të pesopet. Totali. Përzgjedhja e tekstit është kaq absurde sa dhe vetë teksti. Definitivisht, përzgjedhja e një teksti duhet të jetë një proces më i rëndësishëm i një teatri me prefiksin kombëtar. Pra, roli, rëndësia dhe aktualiteti, dës. Shfaqja luhet sa në skenë, po aq edhe në publik. Nga aspekti zanatit 4, 5, 5, 5, 4, 2, 25, pjestu për 6, 4, 3, 1 men, 610, 4 pikni. Shumë mirë, shumë mirë. Javën tjetër me një premier të rejnë teatrin kombëtar, Tartufi në Prishtinë. Deri sa jetën tjetër qëndroni me ne dhe bashkë, miru pafshim. Në Kosovë nuk është gjithçka zgjedhë tërë, por ka edhe shumë shembuj të mirë. Rabit Sadiku është kulmi i kësaj jave. Doktor me profesion, ai ka fituar çmimin për paqe në Kolombo të Sri Lankës për arritjet e tij në mjekësinë alternative të njohur si mjekësia mikrovalore. Në vazhdim, reportazhi i Alban Selimit. Derisa muajin që shkoi dhjetra punonjës shëndetësor të Kosovës u dërguan duar lidhur në qeli si persona të inkriminuar, në Kolombo të Sri Lankës, pikërisht një mantelbar nga Kosova, rriti në shtis flamurin shtetëror të shtetit më të ri në botë. Doktori Gjilanas Rabit Sadiku, pas një angazhimi disa vjeçar dhe të arriturave të mëdha në mjekësinë mikrovalore, ka fituar çmimin për paqe, që e ndajnë Kombet e Bashkuara. Ky çmim ka një rëndësi zakonisht të rëndësishme, rëndësi të veçantë për mua për arsye se ky është një çmim ndërkombëtar, i cili i jepet shumë rrollë dhe shumë rrollë do të ketë njeriu fatin të marrë një çmim të tillë, pasi që mendoj që ky është një çmim i Kombeve të Bashkuara dhe ka një rëndësi të veçantë jo vetëm për mua, por edhe për popullin tim, për pacientët e mi, për familjen time. Unë mendoj se mua më është dhënë një tretman i veçantë në Kolombo të Sri Lankës, me që rast që për herë të parë në Sri Lankë ka valu flamuri i Kosovës, dhe thotë kjo ka qenë vërtet një krenari e veçantë dhe ka qenë një mbështetje e madhe për mua, sepse herat e tjera gjithmonë ka qenë pjesëmarrja e zbet, për arsye se nuk është njohur shteti i Kosovës. Doktori thotë se ndjet tepër i emocionuar që këtë çmim e ka marrë pikërisht në sallën që mban emrin e humanistës nga Sri Lanka, Bandaranaika, me të cilën tregon se ka pasur një takim të përzemërt në vitet e 90-ta. Ky është një çmim tradicional të cilën mendojnë Kombet e Bashkuara, komiteti i Dag Hammarskjöldit. Zakonisht këtë vit kanë qenë dy fitues, kam qenë unë nga Kosova dhe profesor doktor Tom Wu, amerikan me prejardhje kineze. Derisa kultura e lindjes në Kosovë është shikuar ndryshe nga kultura tjera, doktori nuk ka hezituar që pikërisht në Kinë, Tajland e Rusi të tregoj aftësitë e tij shkencore. Gjatë këtyre 15 viteve të fundit vazhdimisht kam pas kontakte të shumta me lindje, sidomos me shtetet e lindjes, siç është Sri Lanka, Kina, Tajlandi, Rusia. Me shras kam prezentuar shumë kongrese, konferenca botërore dhe se kam dhënë një kontribut të veçantë në krijimin apo në afirmimin e terapisë me rezonancë mikrovalore me frekuenca jashtëzakonisht të larta. Çmimi nuk është suksesi vetëm që doktori ja ka sjellur vendit. 4 ministra të qeverisë të Sri Lankës, si dhe kryetaria e Partisë Liberale të këtij shteti, e kanë pritur në takim Rabit Sadikun, vetëm pak ditë pasi ai ka marrë çmimin për humanizëm. Ai është kthyer në Gjelan, sikurse një ambasador i devotshëm. Ambasadorët më të mirë të Kosovës janë pikërisht njerëzit e thjeshtë, mos them të thjeshtë, po populli, sepse ne mund gjendemi kudo në për vende të ndryshme të botës dhe ne mund të afirmojmë vlerat tona të njeriut kudo në botë, dhe se ambasadori më i mirë është qytetari i Kosovës, kudo që shkon ai me një farë forme e prezanton shtetin e vet dhe tregon për vlerat, kulturën dhe identitetin e tij shtetëror. Gëzimin për fitoren e çmimit, doktori Gjilanas nuk e ka ndarë vetëm me familjen dhe miqtë e tij në Kosovë. Pikërisht për ta uruar për këtë çmim, atë kanë vizituar kolegët e tij nga Instituti për ripërthrirjen e imunitetit nga Slovenia. Vrlo sam sretna što mu mogu čestitati u moje ime, u ime
nas svih koji ga poznamo, pošto je on jedan vrlo veliki čovjek, poznat u svijetu i kod nas, radi jako dobre stvari koje su pozitivne za sve nas, a pogotovo za ljudi na Kosovu, i potrebno je da se mu svi divimo i mu čestitamo na velikom uspjehu. Rabi Sadiku në vitin 1994 e ka antarësuar Kosovën në Federatën Botërore për Akupuntur në Beijing të Kinës. Është antarësuar në Akademinë Gjermane për Akupuntur dhe mban lidhje të ngushta me Institutin e Shëndetësisë së Slovenisë si dhe disa institute tjera të rëndësishme botërore. Ai, edhe pse doktor, është ndruar në një ambasador dhe lobust të pavarësisë së Kosovës. Jemi të bindur se ne kemi edhe njerëz tjerë që kanë lidhje të afërta me shtetet që Ministria e Punëve të Jashtme nuk po arrin t'i bind ta njohin pavarësinë e Kosovës. Ofertë speciale për mikrobizneset që shpërblen shumë fish. Merr një kredi në 50.000 euro me përgjigje brenda 48 orëve dhe fito. Kredime 0% shpenzime administrative. Afat të kredis deri në 6 vite. Kredit kartel pa shpenzime për mirëmbajtje, plus mbi tërheqje me 0% shpenzime administrative. Fito shumë fish. Raiffeisen Bank. Jeto më mirë në shtetin më të ri. Teknomarket, kilometri parë në magjistrale Prishtinë Kosovë. Saloni më i madh i teknikës me çmimet më atraktive në vend. Kredi super të volitshme nëpërmjet NLB dhe ProCredit Bank. Data Project Electronics. Me dini çka shes, ju dini çka vjeni. Në vazhdim, ju la me dhëndrën e Kosovës. Në shtetin e pambar, të vrarë të në praktike, në mitësinë të përhershme, reja të tonë Amerike. Mirë dita Peter, si janë o kërmi, për hajë param brevur, mirë se kjërë, fame më ndërët. Se ki për nët të shpijave, apo do dhesh? Po, fame më ndërët qëm. Apo do në pak baklav? Ja, Peter, unë jam adhe për një problem, Peter. Kom nevoj për pak keshil, nësa për më këptëne. Veç fol, bur. Peter, ata Kosovalet nuk për më pwesen mirë, po pwesështohen, po kundështohen, po bojnë hagare me mua. A shumë serios, Peter. Ti nuk e ke pas këtë lajtim ku e keni adhë? Qka është sekreti jos, Peter? është shumë thjesht më rebur, duhet me mësu qysh me bo ma cool. Me mësu foret pak, me përzi pak me ata vendoret, apo mërvesh. Po, mas pare duhet me mësu me fort pak ma kosovarqe, ma zanzi. Për shembull, kur udhësh në kafe, veç thuaj, djanush, një të marrë paskum edhe me ujë qesmes. Tash, ti përvo. O, djavo, një të madhi paskum edhe ujë të sheshit. Mirë, okej. Tash, kur e sheni femër të bukur, thuaj, zama, los ka jeme. Zama, los ka me. Mirë. Edhe kur gjinja da në protest kundër Eurolexit, vështuni, njës, mos ma hinin qaf, pushoni, qëtësoni, punoni diska Peter, po buem as tjetër sand, sepse ata,
Po, muzika! Duhet me ndëgju 3 stane për me qenë ma albaneze. Ilir Shaqiri, Motor Mustafa, edhe Bielo Dugma. Vetë shone ato dugmës në gjipën tuaj me shumë zë, edhe kanë mu kall ata shqiptar. Besëm, Peter, jo! Pua buemi eskujtë pavarësia, të Mitrovica, të 6 pikat, Ban Ki-muni më ka sakatru. O, kjo, po. Qëre, është shumë thjesht. Çdo ndërkombëtar duhet me pas jo një, por 2 kapuçat. Apo se? Tu më Jeta, unë jam Peter Faith, shefi i ICO-s, edhe për ndryshe, unë po njoh Kosovën si shteti pavarur edhe sovran. Tash, unë jam Peter Faith, përfaqësuesi i lartë të Bashkimit Evropian në Kosovë, edhe Kosova është një territori të Serbisë, të administruar nga UNMIK sipas rezolutës të 1244. Pavarur! Kosova është e pavarur! Jo e pavarur! Kosova është e pavarur! Hey! Kërmabon, apo se? 2 kapuçat. Peter, stave më ndere shumë, se je shpetim ta i jeto se me. Qytetarët e Kosovës, medjet të pavarur, partnerat tonë ndërkombëtar, unë si kryeministri i Kosovës, kam shumë nder që ju prezentoj Yves de Kërmabon, këshilltar politik privat, maturi të qeverisë së Republikën e Kosovës, së pavarur dhe sovran, mirë se keni ardhur zoti Kërmabon. Faleminderit shumë, faleminderit. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra nga Jeta në Kosovë. Në vazhdim, ju lëmë me kolegën Jeta Gjara dhe debatin komunal. Sonde, do të ndeshni debatin me kryetarin e komunës së Dragashit. Për çdo vërejtje dhe kritik, mund të na shkruani në jetankosov.com. Nga unë, Muhamet Arullau, natën e mirë.